Në palatin e Lize erdhi me bashkëshorë të ndenjtë të mbrëmë. Vetë i dyti, kryeministri i Kosovës Albin Kurti është mysafiri presidentit Emmanuel Macron dhe zonës së parë të Francës që shtruan darkë për lider të ndryshëm botror. Kjo mbledhi i parapriu forumit të paqës që mbahet në 10 e 11 nëntor në kryeqytetin francez. Në Paris erdhen edhe liderët e Bosnjës. Dy nga ta, kroati Željko Komšić dhe bosnjaku Denis Bečirović, e takuan kryeministrin kosovar. Serbia Željka Cvijanović nuk ishte pjesë e këtij tubimi. Tema qendrore të bisedës ishin procesi i Berlinit për përkatësisht marrëveshjet e nënshkruara në kuadër të tij, si dhe përfitimet e domosdoshmëria e zbatimit të plotë të tyre. Po ashtu, tre liderët folën edhe rreth mundësive të bashkëpunimit ndërmjet dy shteteve dhe zhvillimet në rajon. Vetë Kurti bërit e ditur se i kërkoj Sarajevës të ratifikoj ujdite nëntorit të kaluar të nënshkruar në kryeqytetin Gjerman. Takimi Kosovarit me dy nga tre përfaqësuesit e presidencës së Bosnjë-Hercegovinës nervozoi kryetarin e Serbisë Aleksandar Vučić. Nga Parisi ai tha se Kurti zgjodhi me kë nga zyrtarët e Sarajevës të flasë, ndërsa shfaqi habim pse Komšić e Bečirović takuan kryeministrin kosovar. Për një bashkëbisedim me këtë të fundit në Paris sipas Vučićit as që bëhet fjalë sepse s'kan për çfarë të bisedojnë. Pasi, siç thot ai, sa të jetë Kurti në pushtet, s'ka mundësi të formohet asociacioni i komunave me shumicë serbe. Na pamet mi ne pada da priznam nezavisnost Kosova. Nikada neću priznati nezavisnost Kosova i to sam... As në mendje nuk më shkon që ta njoh pavarësinë e Kosovës. Kur nuk do ta pranoj pavarësinë e Kosovës dhe këtë e kam thënë tash e qindra herë. Më 16 nëntor në Bruksel mbahet rrethi i ri i dialogut kosovaro-serb, dy vendet përfaqësohen nga krye negociatorët Besnik Bislimi e Petar Petković.